Kryetari i Kuvendit Komunal Gjavit Zariqës së bashku me Komitetin për Politike e Financa aftuan qytetarët për diskutim publik rreth kornizës së afat mesme buxhetore 2024-2026, por qytetarët nuk ju përgjigjen kësaj ftese si rrjedhoi ky debat publik nuk u realizua. Qytetarët kanë qenë ftuar për ndëgjimin publik sa i përket kornizës së afat mesme buxhetore 2024-2026. Deri me tani janë mbajtur disa takime përmes kryetarit të komunës po edhe organizatave jo qeveritare. Edhe ne si KPF i kemi ftuar, njoftimi është bërë që një javë dhe si shpesh e pnit domethënë interesimi është jashtëzakonisht i vogël apo nuk ekziston fare. Kështu që ne detyrohemi vetëm me kry obligimin ligjor, po që derisa nuk kanë përgjigje ftesës, ne nuk kemi çka të bëjmë tjetër pas me njoftu edhe siç i kemi njoftu. Pra KPF-ja ka kry obligimin e vet ligjor për një diskutim publik me qytetar sa i përket kornizës afat mesme buxhetore të komunës së Ferizajit për vitin 2024-2026. Tani kemi seancën ku do të diskutohet edhe do të miratohet kornizës afat mesme buxhetore. Po tani unë nuk mund përgjigjen e mend qytetarëve, po si duket nuk kanë interesim, domethënë interesimi i tyre është i vogël në këtë drejtim dhe gjithherë pas miratimit hyrjes fuqi që bëhet legj në një formë, pastaj ka ankesa. Arsyeshme do të ishte që paraprakisht vinë, diskutohet, bëjnë kërkesa dhe nëse nuk ju miratojnë ato kërkesa, mund të ankohen edhe është arsyeshme më anku, po nuk e besoj që është arsyeshme që të ankohen pas miratimit edhe të kornizës afat mesme, po edhe të buxhetit vjetor. Antari Komitetit për Politike e Financa nga LDK Flamuri Strefi thot se mungesa e interesimit të qytetarëve është si pasojë mos promovimit nga ana e komunës. Është përkeqësor dhe fakti që sallat në konsultime publike janë të zbasta, por kjo vjen si pasojë e asaj që pushteti këto konsultime zakonisht e bën vetëm sa për syefaqe dhe qytetarët kanë kuptuar që tashmë kërkesat e tyre nuk po realizohen. Arsye tjetër është edhe informimi publik. Mendojmë që nuk është mjaftueshme që faqja e komunës të jetë e mjaftueshme për gjithë qytetarët që ta marrin informatën e saktë. Prandaj mendoj që këto konsultime duhet të kenë një informim publik më të mirë, më të saktë, si dhe kërkesat qytetarëve të mirën parasysh herë pas here. Tjetër është që draft propozimet që na vinë, jo vetëm sot, por gjithë ato draft propozimet që vinë, zakonisht edhe versioni final kanë të njëjtë. Do të thonë, ashtu siç vinë, edhe ashtu përfundojnë për shkak se nuk merret parasysh asnjë kërkesë e qytetarëve.